الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى ونشكره ونستعين ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فلندرم الله تبارك وتعالى اللهم فلندرم Allahu na adhurojmë, Allahu ma edhe ma adhurojmë, vetëm për Allah në dim dhe falje kërkojmë. Salavat dhe selamet Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam ja dërgojmë, familjes e ti, shohëve të ti, dhe vitë të gjithë, ata të cilët rrugën e ti e pasojnë. Të dashur vëllezër, ju të cilët jeni prezant dhe tjere të cilët në ndishtni, vëllezër motra për mezrit e social, ju salahu në të bareke vë të ala, që me mediturit të dobishme, Allahu të në furnizonë. Në rrugën e drejtë, Allahu të na uzon. Pe banorëve të gjennetit, neve dhe juve, Allahu të na bon. Dus Allahu subhanahu wa ta'ala, dus Allahu subhanahu wa ta'ala, që Allahu neve dhe juve magfiret, Allahu të na bon. Dus Allahu fuqi plot, që prej të devotshmive, Allahu të na bon. Nane, babë, magfiret e rahmet, Allahu t'i bon. Varet, kopsh prej kopshteve të gjennetit, Allahu t'u aban. Dhe në gjennet me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Allahu të latu bon. Masi që e kujtëm pjesën e parë të etikës që kishte të bëjmë me etikën e Kur'anit ose si duhet të sillemi me Kur'anin dhe disa dispozita rreth Kur'anit, ta është fillojmë me lejnë të Allah të zëgjel në lidhje me etikën e selamit. Si duhet të apim selamin, qka është selamin, cila është dispozita e selamit, kush duhet të apranon selamin, vlera e selamit, domethani e selamit, përshëndetje kujt është selami, kush është i pari e cili e dha selamin, një përshëndetje hynore, një përshëndetje qka të bëjnë me Kur'anin, me Islamin, me Sunetin. Një përshëndetje me të cilën përshëndetje na porosit fi Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. O ju të cilët besuat, o ju të cilët e kini dhënë besën Allahut dhe të dërguarit të ti, kur të mos hyni në për shtëpit e të tjerëve po shtëpive tuja, pa mos marë leje. Para se të mirë një leje, të mos hyni në për shtëpit të tjerëve dhe pa mos e përshëndetur familje në asaj shtëpije. Pra para se më udhan sena. Në fillim njëri u kërkon izën, kërkon leje, i mundsohet nga sahibi, ka përgjegjësi i shtëpisë që të hynë dhe vetë se duke hynë atë shtëpi aja jep selamin e përshëndet familjen me selam. Kini parasysh të ni janë disa tradita të cilët tradita pa pikë dyshim kundrështohen me Kur'anin dhe me Sunetin. Kini shpeshje një zhjetë thonë në kamej tradit, shtu e kemi tradit, po një kemi atë regullën se gjithë tradit që nuk përputhet me islamin dhe me parimet, dhe më thënë të islamit, me regullet e Kurani dhe të sunetit, herë tradit nuk është e mirë. Janë një prej traditëve që nuk është e mirë. Dhe qka të bëjmë me këta jetë kuranohë? Allah o thëtë në Kuran, mos hyni në për shtëpit e huja, pa mos marë izën leje. Apo? Cila është tradita e keqe të ne? Tradita e keqe të ne është se hymë në për shtëpit e migjallarve, e dealarve, e vlezëve, të tjerve, pa mos marë leje. Me qëfar pretejsi se ajo shtëpia jeme, unë si këtë ki shtëpia jeme. Po jo, të dhoma e vladit ta nuk dhe tysh pa trukit. Në shpi, kur të hysh, para se me hy, nëse sho që ajo të është vetë me dhanë një isharet se jetu artë, jetu hy në shpi. Sepse njeriu mund të gjenë njerin në gjendje Allahu alemsi.
E para mendoj ti me hyjt në përshtëpit e kujshis, apo të tjerve, me atë për tek se ajo është përshpia jeme. Jo, aty ka grani, aty ka njerës të cilat mund të jenë në gjendje të ndryshme, dhe ti gjeshim i gjendje jo të mirë. Dhe ty nuk lejohet, as Allahi, as Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta ka leju që me hyjt në atë shtëpi, që shtëpi e huaj, pa leje. Njerë bërë izën, tjepet izni, tjepet leja, i përshëndet me selam dhe hinë mrejnda. Tëtë Allahu të barë kjo e tala. Fe i dhe e dëkhalë të mbujutën, fe sellimu ala e fusikum, kur të hyni për shtëpit, përshëndetja një vetin tuaj, edhe nëse nuk ka aty, jep një përshëndetja, e cila përshëndetja është përshëndetja pre Allahut, përshëndetja e Zotit, është një përshëndetje e bereqeshme, e bekume dhe e këndshme, mubareke, tajjive. Edhe të shpia jote kur të hysh, si mos kjetë asni, jep selam. Ne i dim shumë mirë, e bëjmë duan lutjen, kur të hymë në shtëpi dhe pastaj jep selam. E ke familje, se ke familje, jep selam. Se paku mos haro se e në gjujtë me lachet, e pranojnë selamin tanë kërëp, me vetë hyrjen tanë dhe shtëpi. Thotë Allahu të barë kjo të alam, wa i dhe hajjitu bi të hijetin, fa hajju bi ahseni minha u rrduha. Nëse, ose kur përshëndetni, do njërë, kur përshëndetni me do një përshëndetje, që është selami, përshëndetni me përshëndetje që është maj mirë, maj kompletume, ose kthejeni. Nëse njeriu të përshëndet, mirë është me kompletu përshëndetjen, të cilën du të cekim pastaj, e cila përshëndetje është selam. Po, gjithashtu duhet edhe me akthy selamin. Kjo përshëndetje është Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Kur Allahu te bareke ve teala e kthyoi Ademin alayhiselam, e kthyoi masia 60 kohë. Masi që kryoj Allahu, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu i tha Ademit, o Adem, shko tek e ngjujt atje dhe përshëndeti, përshëndeti, me cilë përshëndetje, Assalamu alaikum, idhëb pesellim u lajke me lajke, shko të përshëndeti ato me lache, edhe ndëgjo se si do të akfejnë, si do të përshëndesim. E cila përshëndetje do t'jetë e jotja dhe e vladëve bive të tu. Shkona Ademi a.s. edhe u thot e njëve Assalamu alaikum. E njëve t'ja këthim Assalamu alaike wa rahmetullahi e shtun wa rahmetullah. Ademi u tha Assalamu alaikum, ato i than Assalamu alaike wa rahmetullah. Për këtu e kuptum fillimin nismën e përshëndetjes me selam. Kur dhe kush në fillim përshëndeti me selam? Tëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, La tadkhulu l'gjennete hatta tu'minu. Nuk do të futeni në gjennet deri sa të besoni. Wa la tu'minu hatta të habbu. Dhe ju nuk besoni deri sa nuk duheni me zveti. A dëshironi të që t'ju tregoj diçka, nëse e bëni, kimi me udash me zveti? Tha në poja Rasulullah, tha afshu selam e bejdekum, prahap një një selamin me sush. Lishmarin që ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të arritur deri në atë shkallë që më fut në gjennet. Do në gjennet, duhet me kam besim ta. Pa besu në Allahun, pa besu në shtyllat e imanit, pa besu në Allahu që urdhon të besohet, pa besu në pejgamberët, pa besu në melaqët, pa besu në caktimin Allahut, pa besu në librin që i tapin Allahit, ti nuk mundesh me hynë gjennet. Një për tyre mos me besu, gjennet nuk ke. Mirë po, asë nuk besoni për deri sa nuk duhet një me zvetin.
Unë e besoj në Allah. Me kjo Allah mu mërdon që ti du vlezit e min islam. Atë imani im nuk është i kompletuar për deri sa unë nuk i du vlezit e min. Po për t'i dashur vlezit e min. Dhe për të më dashur vlezit e min, është një faktor shumë i madh, i cili faktor do të na çojë deri në xhennet. Cili është ai faktor? Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Përhapje selam. Përshëndetja me selam. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, haku il muslimi ala il muslimi sit. Haku i muslimanit, ose obligimet e muslimanit, dhe vëllautat i musliman janë gjasht. Dhe për tyre gjashtve cek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, përshëndetja me selam. Obligim dhe dyr, hak e ke. Hak e ke dhe vëllautat musliman. Pa tjetër, ma ka bos, ma ka bo, i kam tha, ma ka... Mora hak e ke dhe tyre ke dhe me përshëndet vëllautat me selam. Cili, e cila përshëndetje, është përshëndetje banorëve të xhennetit. E cila përshëndetje ja përshëndetur melaçit me Ademin alayhissalam. Përshëndetje me të cilën melaçit u thuan banorëve të xhennetit hynin në të me qetësi, me pashë, me rahatlëk dhe duke përshëndetur me selam. A është obligim selami? Dhënje e selamit është sunet. Përshëndit e selamit është sunet. Ose të fillosh me selam është sunet. Ma i miri është ai cili fillon i pari me selam. Kurse këthimi i selamit është vajib, është obligim. E cila shumë me vlerë të ashtu? Fillimi apo këthimi përgjigja? Fillimi selamit është sunet. Kurse t'ja kthesh selamin është vajib. Ne dim se vajibi është obligim, nëse nuk e bon gjunah ke. Sunetin e bon, shpërblim ke, nuk e bon gjunah nuk ke. Qa thonë djetar? Ma me vlerë është fillimi. Pse? Sepse sikur të mos kishte ekzistuar suneti, nuk do të ekziston të këtu vajibi. Pra duhet me përshëndet dikë me selam që me të takthy selami. Nuk e përshëndet, nuk ekziston, s'ka, s'ta këthen. Andaj thuhet, më me vlerë është këtu, fillimi, edhe pse nuk është obligim. Por se vapi është më i madh. Pra ndaj, kërkohet që çdo kush të shpejton ta përshëndet i parë vëllain e tij me selam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha haku ose detyrat obligimet e muslimanit dhe muslimanit janë gjashtë dhe e cek përshëndetja me selam. Kjo dëshmon se është detyr dhe duhet kthyer selami. A ka argumente se është vajib selami? Allahu thot në Kur'an kur përshëndetni me ndonjë përshëndetje që është selami, atëherë përshëndetni me përshëndetje më të mirë ose ktheheni. Duhet t'ia kthesh. Pra duhet ta përshëndesish njëjtë me selam. Nëse unë jam vetëm, një person dhe kaloj pra një grup vlezërve të mi musliman të ullët, dhe unë i përshëndes me selam, a janë të detyruar të gjithë të ma kthejnë selamin, apo mjafton vetëm një të ma pranon selamin? Ose një grup kalojnë, një grup tjetër janë rinë ullur, a duhet kretë kjo grupa që ka kalojnë ti përshëndesin me selam, dhe a duhet të gjithë e grupa të akthej selamin apo jo. Nëse të gjithë i përshëndesin me selam, dhe të gjithë u akthej selamin, kjo është më e mira. Por, nëse një i përshëndet me selam, dhe vetëm njëri u akthej selamin, mjafton. Nuk është obligim që të gjithë të akthejnë selamin. Një nëse u akthejnë selamin, u bie obligueshmëria të tjerëve. E kemi argumentin e Aliut radiallahu anhu i cili thot, është e mjaftueshme për një grup, për një xhamat që kalojnë, vetëm nëse njëri prej tyre i përshëndet ata të cilët janë të ulur,
edhe ata të cilët janë të ulur është e mjaftueshme që vetëm njëri prej tyre t'u kthen selamin. Mjafto. Ama më e mira është sekreti për gjigjen, alhamdulillah. Cila është përshëndetja ose selami? Janë tre lloje të përshëndetjeve. Assalamu alaikum. 2. Assalamu alaikum wa rahmatullah. 3. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pa pikë dyshimi se nëse kompletohet shpërblimi është më i madh. Kur ta përshëndesim dikë, edhe nëse është vetëm, do ta përshëndesim shumës, jo njëjës. Nuk e përshëndesim assalamu alejke. Do të thonë assalamu alejke, edhe nëse është një. Tuk e parë parasysh, e engjujt edhe me laqet të cilët, do shte janë afër ti ose pra ti. Edhe kur hynë shtëpi, assalamu alejke. Dhe nëse s'ka as kush, assalamu alejke, shumës. Transmeton Ebu Hurejra radhiyallahu anhu, thot ishim ulur me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe kaloi një njeri pran nesh dhe tha assalamu alaikum. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha 10. Kaloi i dyti assalamu alaikum wa rahmatullah, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 20. Kaloi i treti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tha 30. Pra, nëse thuve të me selamu alaikum, 10 shpërblime. Selamu alaikum wa rahmetullah, 20 shpërblime. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatu, 30 shpërblime. Nëse unë të përshëndesi vetëm me selamu alaikum, të jam mundesh të makfesh, duke shtuar wa rahmetullah wa barakatu, po kjo është më e mira. Kjo është më e mira, ti e kompleton. Por unë, i cili të përshëndes në fillim dhe kompletoj deri fund, thom assalamu alaikum wa rahmetullah wa barakatu, mirë po, duke u bazuar në ajetin kuranor, ta përshëndesim njëri tjetrin me përshëndetje më të mirë. Dhe unë du të zbukuroj alama shumë përshëndetje dhe du të ishtu edhe një ose dy fjallë. Thonë për shembul, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu wa ihsanu. Maghfireti Allahut, fali Allahut, mirësi Allahut. A më lejohet mu që unë të ishtu edhe fjallë tjera pasu wa barakatuhu, po që të ishtu edhe personi cilë e pranon, a i lejohet që të shtonë një, dy fjallë tjera pas o barakatu. Nuk përqejet, nuk është e përqyër që të shtohet fjallë më shumë pas o barakatu. Nuk preferohet, është e urejtur që pas fjallës o barakatu të shtohet edhe një fjallë tjetër si është o maghfiratu o ihsanu. Pse? Sepse Allahu subhanahu wa taala kur fol për kur flet për robrit e tij të mirë, thot rahmetullahi wa barakatuh, mëshira e Allahut dhe bekimi i Allahut qof për ju o banor të shtëpisë. Allahu i përshëndeti me wa rahmetullahi wa barakatuh. E marri për argument këta jetë se deri këtu duhet ndalu kur ta përshëndesim dikë me selam, ose nëse dikush në këthen selamin. Am lejohet të të përshëndes duke filluar me fjallën alejke selam. Vëqë esselamu alejkum, alejke selam. Bity qoftë paqja e Allah. Jo, paqja e Allah qoftë, po, bity qoftë paqja e Allah. Am lejohet, nuk preferohet. Urejhet të fillohet selam i kështu. Alejkes selam. Me qëfar argument? Argument nga Gjabir bin Selim radiallahu anhu thot, erda të ki dërguar i Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe përshëndeta duke i than alejkes selam. Pra Gjabiri e përshëndet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në këtë
mënyrë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë: "La taqul alayka salam." Mos thuaj alayka salam. Bi ty çof paqja, por thuaj assalamu alaykum. Duke filluar me assalam. Në një transmetim tjetër nga Abu Davudi, thot ajo është përshëndetja e të vdekurve. Alejke selam. Edhe nuk preferohet që ta përshëndesim njëri tjetrin në këtë formë të përshëndetjes. Është mirë vëllezër, është sunet të përsëritet selami tri herë. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Gjithashtu është sunet një fjalë për shembull ta përsërisësh 3 herë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë traditë aty si transmetohet nga Enes radhiyallahu anhu, një fjalë ka përsërit 3 herë. Po edhe selamin e ka përsërit 3 herë. Do dietar, siç është Ibn Hajeri, Imam Nevoju, thuan se përshëndetja 3 herë me selam bëhet nëse janë një grup njerëz. Edhe ti përshëndet me 3 herë. Ose nëse e përshëndet dikë me selam, po ti dyshon, mendon se nuk të ndëgjoj. Dhe e përsërit selamin 3 herë. Jo ma shumë se 3 herë, po 3 herë. Dhe kjo është sunet. Pra nëse janë një grup njerëzish, ti e përsërit selamin 3 herë. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Për sunetit është, kur tjepet selami, duhet tjepet me zat lartë. Jo së din atë përshëndetje, atë shajtit. Disa njerës i levizin buzët, a më së din atë përshëndetje, apo pale që ka ta përti. Sunet është, me ngritë zërin, assalamu alaikum. Nuk është turpë, me ngritë zërin me përshëndet dikë me selam. Por është praktikë profetike, është sunet. Bot gjahran, bot me zat, po të bile sunet me zat alak me të dëgju ma shumë. Qaftë në gjami, kur hymë, e grenë zërin, qaftë në shtëpi, qaftë rrugëve, ka qenë traditë nësë apë e kandale dhe e ka prapë selamin, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Vetëm me qëllim të praktikojnë hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ifshau selam, për hapjen e selamit me zvete. Se është përshëndetje banorëve të xhenetit. Allahu na bëf në xhenet libe. Transmeton Thabiti, thot ula me një mëzis ku ishte Ibn Abdullahi, Abdullah bin Omeri, thot ula i përshëndet të aportyr me sigurin pa ka përshëndet me zët tullet. Edhe Abdullah ibn Omeri i ka thënë, idha sellem fesma, nëse përshëndet, le të ndëgjohet përshëndetja jote. Pra, grizërin, përshëndet me zët lartë, fejna të hijet, të mubarë, kja tajive, është një përshëndetje, e bekume, e këndshme, ka nevoj me utërpru me thanë, selamu aleku me grizërin. Dhe me utërpru, me përgoju, me shabë, me ofedu, me nëqmu, ama me përshëndet me selam, turpjo, alhamdulillah, assalamu aleikum, assalamu aleikum. Si pike fundit përsan të lidhe me etikën e selamit, ku do të vazhdojmë takë me lejnë të Allah të varë kjo të ala, ta përshëndesish me selam atë qka e mje dhe atë qka nuk e mje. Ti mund të jetojsh me një qytet, me një fshat, ku e din se janë besimtar, por ti nuk i një gjithë. Aman, ti nuk du të api selamin vetëm atyre që i një. Po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jepja selamin, përshëndetje me selam, atë qka e një dhe atë qka nuk e një, që është praktike pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, realitet, Abdullah ibn Umejri thot, një njeri e ka pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i ka thënë ja Resulullah, ayu al-islam al-khair? Cili islam është më i mirë? Cili islam është më i mirë? Pra, nuk thëmi se ka shumë islama, po është për qëllim. Një njeri musliman, i ke 10 muslimana. Cili musliman është më i mirë, më i fortë? Me fej.
Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të japish ushqim atë që ka nevojë. Sa u ti ushqesh njerëzit. Wa tuqru salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Dhe ta përshëndesish me selam atë që ka e njerë dhe atë që ka nuk e njerë. Që është islam më i mirë. Kjo musliman në fej është më i mirë. A i cili përshëndet me selam atë edhe që ka e njerë për datë, që ka nuk e njerë, e dinë se është besimtar, se e ka hak, e ka detyr. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, obligimet e muslimanit ndaj muslimanit, nuk thot obligimet e muslimanit ndaj familjarit, ose ndaj dikushit që nje, po thot obligimet e muslimanit ndaj muslimanit janë gjashtë, ndaj çdo muslimani, e nje për tyre përshëndetja me selam. Nusë Allahu në fuqi plot, Allahu të na begaton, të na mëshiron, të na uzon, të na falë, të na drejton. Lusë Allahu subhanahu wa ta'ala, për atyre që përshëndetemi shumë me selam Allahu, Allahu të na bon. Lusë Allahu të bare kjo ta'ala, që prej banorëve të gjendetit neve dhe juve Allahu të na bon. Lusë Allahu që çdo vepër të mirë të hajri që ka e bëjmë Allahu kabul të na bon. Lusë Allahu subhanahu wa ta'ala, të na bon për atyre të cilët me laat që do të na thunë hyni me selam. Lusë Allahu subhanahu wa ta'ala, që Allah në muson gjenetit e ti të takojmë të shohim pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E kullu qawli hadha wa akhir dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.